Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Xhensila Myrtezaj rrefeu eksperiencën e saj si nën dhe periudhën e saj të vështirë që ka kaluar gjatë pandemisë. Ndër të tjera, ajo tha se kishte përjetuar një moment mjaft të vështirë pasi ishte shëruar nga virusi. Ndërsa po kthehej në Tiranë, këngëtarja tregoi se kishte pasur një atak paniku. Ndjeva një goditje shumë të fortë në krahëror. Vajzën e kisha pas dhe shtrëngova besin për një moment. E vetmja gjë që mendova ishte se kaq ishte për mua. Filluan të dridhura të pakontrolluara. Oksigjeni i iku pothuajse komplet. Jam një person që bën një jetë të shëndetshme dhe nuk kam patur kurrë probleme me shëndetin. U gjeta përballë një fakti që se kisha përjetuar kurrë. E vetmja gjë që më erdhi ndërmend thash: Zot, pse pikërisht tani që kam vajzën afër, sepse është aq e rritur për të kuptuar se çfarë po ndodh përreth, tha ajo. Xhensila tregoi se mjekët i kishin shpjeguar se kjo kishte ndodhur si pasojë gjendjes emocionale që kishte përjetuar gjatë pandemisë. Farzotit ishin shumë afër Tiranës dhe shuam në spital. Të dridhurat vazhdonin dhe i lutesha Zotit më lër ta jetoj vajzën dhe besin, të mos më humbas mamin mua. Dhe ka qenë moment shumë i vështirë se fiks në ato momente nuk më mendoja veten, por njerëzit që më duan më shumë. Pas analizave isha shkëlqyeshëm dhe kardiologu më tha se ishte atak paniku. Nuk isha dëgjuar kurrë dhe kjo lidhe me gjendjen psikologjike dhe ndoshta frikrat që kam pasur gjatë Covidit, ka deklaruar artistja.